Analisti politik Shkëlzen Gashi ka reaguar me ironi pas ftesës së LDK-së drejtuar Nismës për të bashkuar koalicionin në zgjedhjet e 28 dhjetorit. Në një postim në Facebook, Gashi shkroi se tashmë u kall loja dhe sipas tij fituesi i zgjedhjeve po dihet, duke iu referuar koalicionit të mundshëm LDK dhe Nisma, duke përmenduar me humor edhe parti të tjera të vogla. U kall loja, fituesi i zgjedhjeve po dihet, koalicioni LDK, Nisma, PSHDK, AKR, PD, e sidomos nëse e përfshin edhe Partinë Liberale të Kosovës të Gjergj Dedajt, shkruan ndër të tjera ai në Facebook. Veprimtari Halil Geci ka reaguar pas ftesës së LDK-së ndaj Nismës që t'iu bashkëngjitet listës së tyre dhe kritikoi ashpër LDK-në për këtë veprim duke e quajtur bashkëpunimin me Fatmir Zuzarin bombë të kudisur kundër rugovistëve dhe akuzon parti të caktuara për tradhti dhe mbrojtje të kriminelëve politikë. Në vijim, postimi i tij i plotë në Facebook, Bashkimi i LDK-së me Fatmir Zuzarin, bomba e kudisur kundër rugovistëve dhe shndërrimi i LDK-së në rrugë të re. Bashkimi i LDK-së me këtë Fatmir Zuzarin është bombë e kudisur kundër rugovistëve. A nuk është ky bojleri që LDK-ja e Malishevës ka vuajtur prej tij si prej ubicave të Arkanit? A nuk është ky bojleri i Malishevës për të cilin LDK-ja e Malishevës akuzonte se kishte urdhëruar të marrë një rugovist nga xhamia dhe e kishte pushkatuar në një mal jo larg shtëpisë së tij? A nuk është ky ai bojleri për të cilin flitet dhe akuzohet se ka marrë kinse për një bisedë informative një person nga shtëpia dhe e ka kthyer pas tri ditësh? A nuk është ky Arkani i Malishevës për të cilin Feta Rudi pretendon se ka qenë urdhërdhënës për atentatin ndaj tij, ndërsa sot Fetau po qëndron në Kolicë? Ja ku e ka sjellë LDK-në Lubomir Presheva, së bashku me të ashtuquajturin qenef të Polarit, Edi Ramës dhe Aleksandër Vuçiqit, të cilët i përdorin sa herë që u nevojitet. Bravo djathtista! Përnjëmend e keni shndërruar LDK-në në rrugë të re. Kështu mirë dhe bashkuar dinë t'i bashkojnë me një dëshirë dhe me një qëllim të vetëm, Dada Lume. Ku na mbetën do zuzarë djathtistë që e shaj Hashimin në mendje kurse projektin e tij dhe të Vuçiqit e jetëson me mbrojtjen e duartrokitje. A ju kujtohen do zuzarë të djathtë kur thonin kurrë me PDK-në dhe Vuçiqin dhe e bënin të kundërtën gjithë me PDK-në dhe Vuçiqin dhe mua më quajnë i shitur. A më të shitur jeni ju që i duartrokitni dhe i miratoni tradhtinë? A nuk është ky bojleri i Malishevës ai që akuzohet nga Feta Rudi dhe LDK-ja si urdhërdhënës i vrasjeve politike? Si nuk ju vjen turp gjynah prej të vrarëve e të torturuarve të LDK-së që u keni futur në gji kriminelët që vrisnin dhe rrihnin ledekista me porosi, çfarë turpi ka Lume e Preshevës kur ati nuk ua ka përzhitur bythën ai s'e ka fare dert për të tjerët. Turpi dhe tradhtia si ndaj atdheut si ndaj të vrarëve s'ka brina veç kështu siç është Dada Lumni.